është firmosur. Edi Rama zyrtarizoi vendimin për hapjen e listave të kandidatëve në zgjedhje, duke ia faturuar këtë një dëshire dërmuese të opinionit publik. Mbështesim si Parti Socialiste një hapje të listave dhe t'i japim mundësi çdo zgjedhësi të zgjedh subjektin politik dhe të shpreh preferencën e tij për deputetin apo deputeten e përfshirë në listën e subjektit. Për kryeministrin, plotësimi i kësaj kërkese të opozitës parlamentare ka si pasojë direkte pamundësimin e garimit me koalicione. Sepse i bie që të kemi në një flet votimi që do të ishte një qëlym nga universiteti deri tek monumenti Skënderbeut. Të gjitha këto për Ramën janë vetëm mekanizma korrektues që nuk përbëjnë ndryshim të sistemit zgjedhor, jep tre arsye bazuar mbi kriteret të Venecias. Kemi sot një sistem proporcional rajonal dhe kjo nuk preket. Çdo ndryshim i masisë zonës zgjedhore konsiderohet ndryshim i vetë sistemit. Kjo nuk preket. Dhe së treti, KQZ. Kjo preket. Por kjo preket si rezultat i marrëveshjes së 5 qershorit. Shefi qeverisë hodhi poshtë në mënyrë të përsëritur iden se kjo lëvizje mund të sillte prishjen e marrëveshjes së 5 qershorit të dakordsuar me opozitën jashtë parlamentare. Se marrëveshjen e 5 qershorit ne kemi realizuar me vullnetin më të mirë, duke shkelur dhe mbi veten për hir të vërtetës. Por a është ky një ndryshim i padakordsuar i rregullave në mes të lojës? Patjetër jam i gatshëm që ta bëj Luizin Bashën Partinë Demokratike pjesë fitores, por nuk jam i gatshëm që të humbasim. Por thënë kjo, ky nuk është ndryshim i rregullave të lojës. Fare. Përgjigje i dha dhe ndërkombëtarëve që ditët e fundit kanë kërkuar të mos bëhen ndërhyrje në sistemin zgjedhor një vit përpara zgjedhjeve. Sipas kësaj logjike, u shpreh Rama, nuk do të mund të miratoje as marrëveshja e 5 qershorit.